I fturë në misionin autoktonus mjeku një urë kirurgi Shkodrës, një herës dhe drejtori Spitalit Rajonal të Shkodrës shprehet se pavarësisht se kemi një rihapit të aktiviteteve, por nuk duhet ulur vigilenca, nuk duhet të neglizhohen masat, pasi COVID-19 është prezent. Atëherë, cila është detyra jonë? Këtë detyra jonë është që ne të shmangim ose të evitojmë ato kontakte ose grumullime të panevojshme. Aktivitetit do zhvillohet, nuk mund kufizohet e tjetri me hyp makin, do hypin 2 vet makin, do hypin në 3 vet makin, do fillojnë sezoni plajit, por edhe sezoni plajit, ne jena një farë kontradiktet me të vet vetin, nga një anë e thoi mas dëllin, nga anë tjetër duhet me marë ajrë pasër dhe dësështë e do mës doshme. Edhe sezoni plajit do zhvillohet, po do zhvillohet në ato kushte, ju keni parasysh si ba dit djele në Velipoj, qëtu në djele që pak të në referohet që mund t'jem 1.100.000 banur, ato është një dynje vërtet, edhe gjithmon ka me met kërësik. Sa i përket shërbimin, spitalin e Shkodrës gjatë kësaj periudhe nuk ka munguar, sidomos për raset urgjente. Gjatë gjithë kësaj kohë, shërbimet e urgjencës për sallat e operacionit dhe shërbimet për smundje tumorale nuk janë mbyllur asnjëherë. Drejtori i Spitalit Rajonal të Shkodrës Ardian Dajti foli edhe për masat që do merren në vazhdimsi sa i përket shërbimit ndaj pacientit, ndërsa ndalet edhe tek mungesa specializante. Por ne hasim me vështirësi për moshën e personelit, sepse ne kemi një moshë relativisht të vjetër dhe ne jemi detyruar të kontaktojmë hem asherët me ministrinë për të shtyrë afatin e pensionit, sepse nuk kemi një prumje të re të mjekëve të ri. Njof mirë kolegët e mi dhe nuk kam se merrem ata investohen me seminare, me praktika, puna ty në është për të lavdru, është cilësisht e mirë, kam disa doktora shkencash në rrathë tonë, po kështu dhe të personelit. Nga në tjetër detyra jeme si drejtus, gjithmonë ka kanë motivi, ka kanë që unë të mundohem të i plëtsojmë kushtet sa më të mira, që të mundohem në kushtet sa më normale. Spitali Rajonal i Shkodrës është më i madhi në veri të vendit dhe shërbejnë jo vetëm rajonit të Shkodrës, por dhe me gjërë.